Më pak se 4 orë në Klan Kosova. Përshëndetje Albiona dhe Alaudin, gëzuar për një rrugëtim të ri në Big Brother dhe na njoftoni më shumë. Na shuani pak kurreshtjen për edicionin e sonëm, fillimin e edicionit të dytë të Big Brother VIP Kosova. Faleminderit shumë. Atëherë njomza orëve të pasdites po ju vije fundi që të nisë nata e të filloj projekti më gjigant në vend e Besadhe në rajon. E këtu me ne kusht tjetër post tashmë ikonës ikonike, pra moderatorit Alaudin Hamiti, i cili do të na shpalos më shumë se çfarë na pret sonte. Alaudin, faleminderit shumë për kohën dhe të lutem na trego si kanë shku përgatitjet, ndonë se është edicioni i dytë me radhë. Faleminderit për këtë prezantim ikonik që më bëre. Përgatitjet kanë shku shumë mirë. Jemi shumë në kohë, do me thonë tash dhe sa po flasim këtu, jemi në ambientin pra e hapur të shtëpisë Big Brother, në oborën e Big Brother, ku ka pësuar ndryshime, i liri pak mundet do gjethe me i tregu kënej, edhe me pa pak ngjyrat se si po shkojnë. Përgatitje ka shku shumë mirë, jemi duke bë pastrimin e fundit të shtëpisë, sepse tash në dhe temi, atën, ku do të shvalosën kandidatet, nuk do t'jen 14-15 kandidat si kanë qenë herave të kaluara, apo si është edhe zakon në formatin e Big Brother. Kësa e radhe kemi shku me më shumë kandidatë të cilë do të zbulohen një nga një, do të zbulohen edhe opinionistët që është Anita Radinaj edhe Bledimane do të futën në fillim. Kemi përgatitur një klip fantastik që e tregon edhe shtëpin në përgjithësi të Big Brother dhe pasaj me hyrë në kandidatit të parë do të shkojmë edhe do të udhtojmë, do të rrugtojmë në për rrugica të themi koridoret e shtëpisë ku do të shpaloset shtëpia. Edhe fare në fund do të shpalosen gjitha ambientet. Kësaj radhe kemi shtuar më shumë sipërfaqe në shtëpi, kemi ndruar renditjen dhe gjithçka do po duket ndryshe. Sidomos ata që kanë qenë vitin e kaluar e kanë pa dhe e kanë pa shtëpinë dhe tash po e shohin ndryshimin, janë të mahnitur me rezultatet. Alaudin, një pyetje personale, ndoshta edhe profesionale. A je emocionuar si herën e parë? Jam i emocionuar, unë gjithmonë jam i emocionuar, po nuk jemi të stresuar, temi sikur se herën e parë. Kjo e bën që të jemi më të relaksuar edhe sonte që të kënaqemi me një super spektakël që do t'ja dhurojmë gjithë shikuesve, të cilët mund të na shohin në fakt, sepse kjo është pyetja e shumtë që po i bëhet të gjithë neve stafit të Big Brother, mund të na shohin në Art Motion në kanalet Big Brother VIP Kosova 1 dhe 2, që për dy javë të para do të jenë free për të gjithë abonuesit e saj, në Klan Kosova natyrisht edhe televizioni lider në treg, në satelit në Tring, si dhe në YouTube. Prime i parë do të jetë live paralelisht. Alaudin, faleminderit shumë për kohën edhe uroj që më jesh kumbare, që nuk kam as pak dyshime. Faleminderit shumë. Unë shpresoj që ju do të kënaqeni me atë se çfarë kemi përgatitur sonte edhe gjatë 100 ditëve në Big Brother VIP Kosova. Faleminderit. Njomza, kujtojmë se edicioni Big Brother VIP Kosova i pari ka thyer barjerat i shikueshmërisë në vend. E ky i dytë pritet edhe më shumë. Ndaj, çka mbet për shikuesit është që në orat e vona të mbrëmjes të përgatisin për veten ndonjë çaj dhe pak snacks të integruar dhe ta shijojnë spektaklin numër 1 në vend. Ja, Albiona, nuk po e di Aunis, Alaudinja është ende me ty, sepse kjo është një mbrëmje e cila i kërkon që... Po, është ende me mua, Alaudinja. Është ende me ty. Mirë, nuk e di nëse lejon regulat e produksionin, sepse produksioni Big Brother ka shumë regulore strikte, por të lutem pyte Alaudinin, kur të filloj edicioni, a do të kemi të drejten të hymë njëherë në shtëpi, të vizitojmë banorët si ora e pas ditës, apo jo? Njëmë zapyët që nëse momentët që fillojnë edicioni, kemi të drejtë që të hymë dhe të intervistojmë banorët? Jo. Mbasi që të fillon eliminimi tyre, për dy javë ditë resht, drejtat ekskluzive për të bërë intervista me banorët, i ka Klan Kosova. Njomza, pyetje shumë e mirë, por ja dhe përgjigja. Si të qofë pas ditë të mbarë. Regula strikte, do t'i kemi këtu në studio, më interesante në qofë se lejohet hyrja e mediumeve brenda shtëpis. Faleminderit shumë Albiona dhe faleminderit Alaudini. Good luck, pa që të fatë sonte me spektaklin tuaj, për të cilin...
ka gati një vit prej momenti që ka përfunduar Big Brother, ekipi ka qenë duke u përgatitur për t'i dhuruar shumë emocione qytetarëve të Kosovës, të cilët në veçanti vazhdimisht ankohen që televizionet kosovare nuk ofrojnë shumë spektakle të mëdha dhe këtë hapësirë, këtë zbrazësirë Klan Kosova si zakonisht po e mbyll edhe një herë për të dytin vit me një spektakël gigant i cili kërkon pun jashtëzakonisht madhe ekipore, kushton jashtëzakonisht shumë, por ne jemi këtu që t'i argëtojmë të gjithë qytetarët e vendit tonë duke ju dhuruar një spektakël për disa me emrat e tyre më të dashur, për disa ndonjëherë nuk janë emrat e tyre.